Në vazhdim të turit të tij elektoral, kandidati i Partisë Socialiste në bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, ka zhvilluar një takim me banorët e lagjeve 5 dhe 6 të qytetit të Durrësit. Në fokusin e bashkisë, krahas projekteve për përmirësimin e vazhdueshëm të infrastrukturës, është edhe punësimi i banorëve të Durrësit, ka thënë Dako në këtë takim. E për këtë qëllim, projekti më madhor është ndërtimi i parkut industrial, për të cilin bashkia ka dhënë në dispozicion 480 hektar tokë truall, si edhe ka krijuar të gjitha lehtësirat e nevojshme për realizimin e tij. Modeli i zhvillimit të Durrësit do të jetë modeli i zhvillimit të Shqipërisë, ka thënë kandidati socialist Dako. Durrësi nuk është më qytet i dursakëve, Durrësi është një qytet mbarkombëtar dhe më gjerë, është një qendër e rëndësishme turistike e Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë, Malit Zi dhe ndoshta pak më gjerë. Modeli i zhvillimit Durrësit do të jetë modeli i zhvillimit të Shqipërisë. Ky është vizioni jon së bashku me qeverinë për ta bërë Durrësin një model zhvillimi për mbar Shqipërinë. Ndërkohë, kandidati i Partisë Socialiste në një takim tjetër me banorët e zonës së Manzës ka deklaruar se shërbimi dhe puna ndaj tyre do të jetë e njëjtë, siç është bërë me qytetin e Durrësit. Dako është ndalur në fillim në infrastrukturën e qytetit të Manzës, për cilën tha se ajo ka nevojë për rikualifikim në shumë aspekte, e për këtë arsye puna do të nisë që në vitin e parë të mandatit. Jo vetëm rrugën tek lagja e repartit, por të gjitha rrugicat që shkojnë në për gjithë zonën tuaj, ne do t'i rikualifikojmë dhe t'i ndërtojmë që në vitin e parë. Dhe ne jemi të vendosur për të transferuar modelin e Durrësit, siç kemi bërë në për lagjet e Durrësit, të vim dhe t'i realizojmë e në këtë zonë.